në situatë e kryuar pas vdekjes së vajzës 7 veçare të shkaktuar nga një skaft në potam. Ministri Brëndë që mbredi Quqi hëtë poshtë akuzat e artikuluar nga Krye Demokratis Ali Berisha, së shpërnari kompanisë mjetëve lundruese Albanian Selling Club. Ka një përpjekje për të prodhuar fakte që të ilustrojnë akuzat e gashme të Sali Berishës në dajmeje pas tragedisë e fundit në Himar. Për respekt të opinionit publik, që me të drejt është ingarkuar nga tragedia e vajzë 7 vjeqare dhe dhimbje e familje së saj, Dua të sjaroj se sa jesat me emrin tim dhe një shoqate e veljera sh sportive që kam kryuar me miqë pasionantë të tyre, nuk kanë lidhje me asë një biznes dhe aqë me tepër me skafe apë gomone. Që që se në vënd të fjalve, kanë të nëmarë vëprime që quan për para drecësis autorin dhe masët e marra për zingjirin dretuës të policisë kufitare në vlorë. A i tha sa akuzat bëhen nga ata që duan të kishë përdorin tragedinë ndodhën në Himarë, në mënyrë të neveriqme, për të mbajtur gjallë halet e tyre politike. Gjatë këtyre ditëve të rënda për gjdo shqiptar, përveçanërish për familjen e vajzës dhe për ne që jemi përgjegjës për sigurin e jetës të tyre, jam përpjekur të flas me veprime konkrete kunder fajtorëve të asaj tragedie, të cilë tani janë para drejtsis, përfshirë gjithashtu dhe të gjithë zëngjiren komandues të policisë kufitare vlorë. Mendoj se kjo është rruga e duhur për të respektuar dhimbin e familjes e vajzës dhe të afrmeve të saj që që shton, se serimi e erdi si detyrim dhe shqiptarve. Që si shto, duhet të ndajnë fatën e tyre dhe të Shqipëris nga Balta që u hithet për 30 vitesh nga Sali Berisha.